Si jeni? Sonte do mësojmë se si të hamë një sanduiç me qofte dhe salcë kosi. Nga Burger King. Dhe ky është Newsy 55. Marr që kamerën? E ndalova. Ky është sandwich nga Burger Kingu, është me qofte, qofte salcë kosi, ka është me djathë të shkrirë, shumë e shijshëm, është shumë e shijshme. Ky zotëria që po mban kamerën, ka për ta provuar këtë. Shif çik mbrapa. Po, çfarë do Ha. të Mirupafshim. Paçim. Ah, një Edhe këtë duhet ta shoqërosh me një soda. Të ri. Çfarë? Sola e shishme me mollë. Dhe tashi ju do provoni. Bë reklam me solën. Bë reklam me solën sa ta fillojmë. Ju do marr solën tjetër. Sola, lëngu, më i mirë i të gjithë kohërave. Dhe ka dhe shija e re e solës. Jo, edhe, o, Orange si bërtisni, soda. o, ti? Po emni, po unë Po pse bërtisni me zë të ulët, me zë të ulët? Sola Orange Soda. Është modeli më i ri dhe ky është klasiku. Tashi do ham sanduiçin me qofte dhe salcë kosi. Tashi Edeni po provon këtë sanduiçin e shijshëm dhe i pëlqen shumë. Kapsula apo lavase? Ne do ta mësojmë si ta gatuajmë këtë sanduiç që e morëm te Burger Kingu. Hape Eden sanduiçin. Bën 85 mijë lekë. pari. Po e do të 60 mijë lekë. Duhet të marrim salcë kosi. Ja po, Së dyti, ti s'do fitosh Duhet të lekë, marrim jam vëlla. qofte. E ke akull. ta Dhe garantoj së që e treti, duhet të marrim një bukë si kjo. Edhe duhet të marrim edhe zgarën. E mori për Edhe kjo bëhet. Kështu. Dhe është shumë e shijshme. Ej! E mori për një vakir dhe ka bërë 36. Kjo është shumë e shijshme. E ma solli prapë. Na pëlqen shumë, ha? Tha mua se ka depozitën e vogël. Okej. Tashi do filloj reklamat. Tashi në Tiranë do dali ky Pringles. Pringle cheese. Të ka 130 mijë lekë.